Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala tha se zhvillimi i biznesit të vogël dhe të mesëm është shtylla kryesore e zhvillimit ekonomik të vendit tonë, bërit e ditur se kanë iniciuar një sër masash që do të ndikojnë në mënyrë graduale. Kemi filluar implementimin e programit Bështec nga Banka Botërore për përmirësimin dhe certifikimin e produkteve kosovare me standardeve evropiane dhe po ashtu me rritje të cilësisë tyre e kjetë kjo për të ndërkomunitarizuar ato dhe për të bërë më të konkurrueshme në tregun evropian. Kemi dyfyshuar organizimin e pjesëmarrjes së kompanive kosovare në panajire ndërkombëtare. Kemi themeluar skemën për mbështetje direkte, subvencionim të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në blerjen e makinerisë dhe instalim të teknologjive të reja të tyre për prodhim të produkteve të tyre. Përfaqësuesi i Zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ricardo Serri, tha se edhe pse është duke përparuar ekonomikisht, Kosova po përballet me probleme të ndryshme. Sektori i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme është i rëndësishëm jo vetëm për BE-n, por edhe për Kosovën, sigurisht edhe për vendet e tjera të rajonit që janë pjesë e këtij projekti. Është një mundësi e rëndësishme si në fushat e tjera. 75% e punësimit vjen nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, dhe kjo është një e dhënë që tregon se sa është e rëndësishme të vazhdohet më tej dhe të ndërmarrim masa në ato fusha. Ndërsa udhëheqës të Divizionit të Evropës Jug-Lindore thanë se reformat në këtë sektor janë zhvilluar me efikasitet. Tash është fokusi se si të zbatoni këtë çfarë po mungon në mënyrë që të zbatojnë këto rekomandime që kemi dhënë. Kam një mesazh të jeni optimist, të gjitha vendet e rajonit kanë pasur përparim të prekshëm. Projekti Indeksi i Politikës së Ndërmarrjeve të Vogla dhe të Mesme, Ballkani Perëndimor dhe Turqia 2019 realizohet për herë të pestë në Kosovë.